Martin Camaj i Papërsëritshëm është dokumentari realizuar nga Tefta Radi mbi jetën e shkrimtarit dhe albanologut, studimet akademike të të cilit u përqendruan në gjuhën dhe dialektet e Shqipes, kryesisht në ato të arbëreshve të Italisë jugore. Dokumentari i cili u shfaq në ambientet e Muzeut Kombëtar, ku gjendej e pranishme edhe Erika Camaj, bashkëshorte e Camajt, sjell dëshmi dhe pamje filmike të reja për publikun edhe mbi jetën e përditshme të shkrimtarit. Jam përpjekur ta zbuloj përmes Erikës, bashkëshortes së tij, përmes një interviste brillante. E tregon aq bukur Martinin, sa thot në fund mërzitesha nga njërë, thot, sepse ai s'mendimonte kur në punë të shtëpisë. Në Universitetin Ludwig Maximilian të Mënyut, çdo vit shpalli pedagogu më i bukur. Dhe Martini nuk i qej, rrinte gjithmonë. Vit për vit ishte i pari, ishte shumë i pashëm. Përshëndetjet e mia, ju janë drejtu, ju të gjithëta. Evenimenti i shfaqjes të dokumentarit ishte shumë e rëndësishëm sepse kishte mbledh shumë njerëz. Martini vazhdon ardhjen e tij se ai është kaq i madh sa nuk mund vi për i herë. Është si një avion i madh që futet dal nga dal në hangar. Kam shfletuar arkiva në Shqipëri, arkiva në shkollën Saveriane, në Universitetin Ludwig Maximilian, por ajo që më zhdukur te për veçantë, te për interesante, që për mua përbën një shkollë më vete dhe që duhet studiuar në detaje, është korespondenca mjaft e pasur e Martin Camajt me përfaqësuesit e tjerë të diasporës.